Edhe një edhe një pyetje tjetër, thot a ka xhenet pa namaz? A ka xhenet pa namaz? Allahu Taala alam, problemo, vallahi problemo. Po, me rahmetin e Zotit do i madh. Unë kështu nuk kam merak se këto pyetjet, domethën a ka xhenet kështu me i kput kretun e sjom shumë, shumë, shumë i shumë i thtarik sa i puna, u thon. Na inshallah me bodo, oh, mos me nxon njerëz mos me në zonë vdekja pa po namaz, sa ata që i shkojnë Allah të po pa namaz, ku ku për ta, ku për ta shka i pret. A i na pëtutëm na që i përbojmë po namaz, pëtutë da që i kena me hinë gjehnem. Na që, a i Allah subhanahu wa ta'ala, para me do që, unë vesh një argument për përmendi, për mi këndjel ta që i zbojnë namaz. Allah subhanahu wa ta'ala i ka kërcnu me gjehnem, ata që si janë të kujdeshëm ndaj namazit. Ka thë, fa wajlu musallin e hum an salatihim se Uajl është një piluginave të gjëhenimit. Ka thonë kanë muhudhë në uajl, ata të cilët nuk janë të kujdeshëm gjatë namazit të rela e la e la la. la, la, la. Po ata që si në falë hiqë, kështu që nuk ka hajgarë, o të e mi. Me shku Allah të pa namaz, nuk ka hajgarë, ma shumë se 82 dhe të dy herën, kur anë Allah e ka përmen namazin. Pastaj e ka ngritë Muhammed S.A.S. në 7 palë qejë për më urdhru me namaz, abtan. nuk ka hajgarë ajo punë. Nuk ka punë e letë. Me i dalë zotit pa namaz, nuk ka punë e letë. Allahu më stanë. Allahu në abofë, sërë